Mirëmëngjesi, miq të mi. Mirëmëngjesi, si jeni, si e keni kaluar? A ju ka munguar? Pak po. Po thoja, sot do dal. U dal xhiro. Dhe thashë të mira dhe me vete. Në këto momente, shikoni gjithë shpinë time, karambomba. I lutem shumë. Okej, ndoshta s'duket mirë, por karambomba, karambomba. Edhe këtej, karambomba, gjithandej. Edhe tani unë do dhe fëtëm të rrgullohet që këtu, do bëjt që këtë drekën shpit e shpit, kam zirë që kam që të një zogu aty në fakt. Êshtë një burë të të ne që jeton në fshat. Edhe, majmë në njërën e mishë të ka i. Kjo më duke të shë e ma avja. Po, kjo të gjithë. Unë të bëjt kër e marë që e marë pullën, ose ka poshë që është, ja. E marë, e ndaj në dyshë, dhe nuk është e imi shumë mishë nga rëndës të mishit. E ndaj në dyshë, edhe gjysën e kam bërë, kam dhe gjysë më këtu, tani. Do të bëjmë makarona, se ne orisë. Besojmë me makarona dhe bëjmë. Pastaj, do vishëm, edhe që kam unë në mëndje sot, do më thënë, do vishëm, e do darë një gjyre të plejë të gjyrat për ditëlindjen e solës, se dhe për pak ditë është ditëlindja e solës. Ditëlindja e solës. Edhe nuk e dim fare se ku do ta bëjmë. A do ta bëjmë te shtëpia? Që do bëhet tu nenë një rrëmuj sot vogël e kam këtu, do ta heq pemën, do ta shtypem unë andej. Do zbukuroj atë pjesën aty. Uf, nuk e di do ta bëj këtu, a do ta bëjmë në një vend tjetër. Të shohim dhe do bëjmë. Çulodha. Po kam 2 minuta që po flas këtu. Lash nam tani, për dikit vëmishin për të zirë, se lash kokrën e namës. Pajtura 11. Pra o që nga gëza ka plas një virus tu që ju se keni idén, një... Ta mëmë si Covid, me dhimbje trupi, me temperatur, me dhimbje kyqesh, s'ngrish do të në kam, s'ke pik fuqie, edhe gëza dhe këpunatin tim të shkretin. Javën e kaluar kam qenë unë, kam qenë shumë keq, wow. Si të tregoj foto unë jo aty të thoni, wow, si ti kjo. Nuk e ditë, në shku qa kolle ka, këpunatin të shkretin. Dhe një 5 koka vezë tani për të zirë. Edhe ti haja vash a vash në pak. Pak tani, pak paskaj. Se si mu të bëj edhe zogun këtu tani. Shalat hajnë qik një qik. Tja bëj fare që si me supë. Dhe të thore që nga goca. Ka i dyqani që dëshu të blion që të shikoj e të gjërat për ditin e sotë. Ka shumë gjërat e lezeshme. Se ka dhe këshu për shtëpi. Edhe i ka lirë. Pepko e ka e mërë kjo. Ndodhet në Faenca. Dhe me thëmë Faenca, pa vajnë Faenca. Kërë që të shofim që do marim. E gjitha që do marim, ja. Shikohet i direkte, gjendë të zdo gje, veç për përshlek. To godet e mija nuk e di, ka marrë një 6 sop. Kishë ngellë 2 ja u thy dhe kjo. Dhe shkoj dhe blejnë një par goda. Për piruj. Veç të rat tjetër, rarë tu goda tjetër, e theu. Ja marrë të ratin. I që nga gotë sa u bëm gati në rrugullova, rrëmojën këtu mund, hëngëm, lava pra pena që mos t'i kisha për mas dite. Edhe tani do ikim. Se erdhëm, se do marim dhe karelone, se nuk do marim karelone. Do marim ata tje branda. Po, ata tje do marim. Po, do vam dhe mina tje branda. Mere çantën time dhe hajde. Zbresim tani, se erdhëm. I pja dorë në reo, se dami a me la mano. I ma dorë mamës. Dorën, mamës tu? Ku shkonë me? Bim dorën. Hajde re ostu, mama. Hajde ri tani. E të shkojmë tek majoli ketë. Këtu. Si gjithmonë, këtu vim, ne gjithmonë blem gjera. A, me hajde, ka unë azën kjo. Kjo ka unë azën kjo. Hes, hes, futët. Për zotin për nga bim pantalonat. Ka bërnë me asin pëllë pantalona, ne. Asin pëllë pantalona. Ngelëm tu ike ngri, ike ngri. Shiko, pas kam vën pëmën. Kam vën pëmën e shikon sëne. Që kam këputa si vjetë, s'ka vën asin gje si vjetë. Kriz dritash, se vjetë e tu t'je bënim bukur. Kë këtu që është këtu? Që janë këto? Aha, e shetë, a, shesin këta, okej, unë thasha ishte. Të kjo pepko, që kojmë të gjëra që parka, qas ka aty. Sa bukur, sa të bukura këto, që janë këto? Po, mere, mere atë, sële, mere, bravo, mere, mere atë, mere, mere. O, dhe këto që nga shumë të zeqme.
E shiko sa e lezeqme sole kjo, mama. Edhe kjo e lezeqme që nga për mua. Që nga për 14 vjeqe, lere fare. Ta e bukur. Të pëlqen të e, mëj mam? Si. Pra pe minin, mëj mam, ti? Si. Të vetë minin, mëj mam. Vërda mëm. Shumë e bukur kjo, se le po është e holë, më shumë sa e holë, shumë e holë. Që dore më të janë për goca, janë për të bërë bërzlyke, gjera. Po, ato po. Shiko kjo këtu, shiko Barbie me baby në këtu, po gatuan Barbie me baby në aty. Ama me kësi të truki. Ato jo, ajo është pasqyrë, mama, është pasqyra, nuk është truk. Mama, ajo është e bukur, ajo është e bukur, mama. Do gjejmë një për masën të ande. Për gjejmë kësu. Ate do marim, po do gjejmë një për masën të ande. Dhe tërë që nga sa lirë është këtë? Shumë bukur. Dhe kjo që nga i bukur? Për vitin e ri, është sa i bukur është? Këtu ka shumë bira të bukra për gocat. Edhe janë lirë. Tani është apër këtë dyqani, nuk është se ka shumë ko. Edhe ati e 6 euro që nga bukur e ati. Ta shpoj me të këtë. Këtë që kësa lezë që me këtë. Unicornat. Si s'los me to. Shko sot lira që janë këtu. Se lezi që me shkët edhe e cent. Do të marrën këtë normale. Që nga vërse që nga pak i voglën. Ka edhe këshu më të voglën. Që më pëqeka lezi që në gjire barë. Në bëta marrë si kjo. Në marrë si kjo. Këtë të zesh më gjanë këto godë këto, vënë, t'il gjenë. Këto të që janë, qës janë, në duhet në njësë, në duhet. Së le shpesat bukra këto, mama. Së le kushtojnë. 10 euro. Shumë të bukra janë. Shpesat bukra këto, që janë këto? Shiko dhe kjo nëse e bukur. Ti për angjeli. Qa nuk ka këto? Qa nuk ka? Njëre 30 për në këto. Kjo është shumë e bukur. Këto do t'i marim këto. Sa të bukra që janë? Shumë dhe bukra dhe veçanta. Do t'i marri më i meri atë se i duam unë, meri, meri, futi atë i futi. Ku e sto? Ato edhe këto. Që është kërë më? Gjirafa, që duam në atërë më? Që asë pa, asë ka këtu, si nuk erë da këtu më për para, unë përbajt atë kinezi. Që nga në dhe më të lezeqme dhe më të lira. Asë ka shumë gjatë lezeqme këtu. Ha, mama. Jo, më i lera aty ata. Po kjo që është kjo? Që janë këto? Sa të lezit që me këto, mama. Të do të marim në mella. Varit ati të pema, sa bukur është. Dale, mera dhe nga mrapa nga fundi, si të i kanë kapë gjithë. Shikoj. Sole, shikoj, mama. Që se bukur, mëj. Zoj. Edhe këta zoj ti morëm. Morëm 4 copë si këto. Tjetër. Kjo që është kjo? Kjo ku janë, mere që këte mama, mere këte ja këto për ditë lindjen. Për ditë lindjen e soles. Së pas ka zgje. Anë nga këtej. Që anë këto këtu? Njënë. Mësë më të janë qërin. Qërin me këshon. Sa bukur e kam bërë. Forën peme. Shko këto forën pishë. Nërë këto forën peme, qërinjë dhe këto. E tani, përvej se budalli që vej për peme më prapë. Për zotin tani, sinqerisht nuk plejme asë një lojgjeje. Asë jetit e s'kam lerë. Asë jetit e tërë. Të bidoni me ujë. Oh, hajdi putemi qëtu më një sekundë. Shkoni sa të bukur e ka kjo prima dhona këtu. Super të lezeshme. Këtë shapkat.
Imaginoni këtë shtëpi që jam për të dalë, se mos mendoni se jam për shtëpi. Sa të vëzhgjeshme. E po, kush del me ato? Unë s'dal me ato. Si jam mësuar, ti jam mësuar dhe dilje. Re, u fotëm këtu si përfundim, nuk gjetëm asnjë lloj gjëje për sore. Sinqerisht tani nuk kam asnjë lloj gjëje. Vetëm të përsëritim nëpër internet, se nuk gjen asnjë lloj gjëje interesante. Ja, të putim një herë të kjo, a ka e me këtu. Oj, gjetëm, po gjetëm në shpi. Armia kulore të ri. Ne ka marrë... A? Du të provosh ti? Të provosh na. Ne ka marrë me krema dhe fior di latte, i thonë ta. Rëdhës e ka marrë me çokoladë dhe me pufë. Edhe Solja e ka marrë me pufë edhe Solja. Këj mjë shumë mjë. Kam dhe çokoladë të akullorën edhe të kim në shpi. Azi nuk blem. Azi. I bleva Soljës një fund edhe nuk e ditë. Të bëha fundin edhe atë nuk e majma. Po se pa të drekuar do shkoj vitë do të drekuar në shpi. Një fund edhe një bluzë me mini edhe kaqë. Në doja rozë në faktë, po të ishë në kushe. Hajtë, më në krasi me asë gjithë, pak të një bleva diqka. U mos me thanë që pak të më posë e gjitha, që dhe shto. Doja të ju thoja që nga gota, që unë vidit kër i bëj këtu në YouTube, nuk është të i bëj sot edhe i he sot. Se vidit në YouTube ja shumë të gjata, do në përpunuar, do të kesh ko, do rrgulluar. Unë i bëj sot e zëmë, ndoshta mund të hetë në bas një jave, në bas dy jave, varë e se kur e hetë thonë. Dhe videot me pëmën, unë kur i kam bërë, videot e gjatë të më thënë, për YouTube i kam bërë para 0-2 javës, edhe një e kam hetur sot, një e kam aty gati, akoma se kam përpunuar, të pëmës e kam rrgulluar. Normal, ajo është diku të një orë, unë duhet me prej, me rrgullu mirë. Edhe pas e të hetë. Se në vitë sa komende që o, ti si kur i kështë e bërë pëmën, andi po këtej. Unë e kam bërë pëmën, normalisht që tani në komende që po plasin e kam bërë. Por video që unë e kam bërë pëmën është bërë para 2 javësh, që të TikTok-u normalisht jam video të shkurta dhe ati i hetë më kullajo. Sa e mërë. Të doja të u thoja që, në kërse video ti bëjë sot dhe i hetë sot. Bëjë sot dhe i hetë të hy. Që ditë ku kem koti përpunoj. Am kishe dash më shumë se vetën asu. Lotët uj, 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 uj. E, qëra goca, qësh harrova, unë që data 13 është nesër dhe unë e kisha menduar që ishte të mërkurën kur në të vërthet është të martën. Sot unë jam në punë, në basë punë e dhe ikë do bletë që ka të gjerat për ditë lidjen e sole, si do t'i bëdhe ca mbëllësirë për kalamajnë dhe tjetë e kopshit dhe me thëmë. Do shkoj t'i blej edhe pas edhe t'i përgatis pas e në darë që t'i ketë ditë tjetëra jo. U, mi qëra fjallë do shkoj t'arni t'i thamë atyre t'punën si njëse nuk jam. Edhe këshu, mbaroj qik vëndre që në mbaroj në orën 5. Vete në shpim 5 e gjys, sa të vete pas edhe kinezit t'i blej gjerat, o... O, a kisha logaritër të mërkurën. Se di pse mi shfiksuar, do t'a 13 të mërkurë. Nëjse mo, po shkoj që këta rritë i tham dyret punës. Që nesër nuk jam. Pa, erda nga puna, unë me vrap, vajta porosita torta në shpejt, për nesër, edhe tani ka marrë të blik to numrin 4, tani sa e mora, ca goda, ca pjata, ca gjëra, dhe më thënë zbukurime për shpin, për nesër, për ditë lindje, që më mungojnë. Plus, më duen dhe si puna këtyre, sa sot ka këtu? 1, 2, 3, 4, 5, 6 sot. Atere, më duen si këto mua se do bëj për solen për të kopshi, nesë do më thënë që t'ja shpërndaj shokve të saj dhe shoqeve. Ca mbëlsira, do t'a tregoj tani se si do t'i bëj. Mora këta këtu unë që t'a vetë i tavolina, nuk paska të tjera këta. Veç këta paskan, as me minin, as me drejq, as me shejtan, as gjë nuk paskan. Po, të pak të një gjitha pjatat këshu me këtë princes. Edhe me ata aty që është hapërsisht njësoj me këtë këtu. Edhe godat. Që i morëm si kjo. E këta kalamajnë të sotëm, me gjdo gjithë mirat. Ne kush në i bënd të këshu. Ne me ziblinim një tortë shkretët jo me atë në i bënd i këshu, si që i bëjmë ne. Ti marë që kë numërin 4, me të kushe jo, rozë nuk ka, dhe ti marë këtu. Bëndë dritë kjo besoj.
shpresohet be drejt. Marte nga fundi më mirë. Se Allah se dihet. Ka dhe 4 qërin kjo, kështu që super. E pra erdha këtu unë tani dhe më duhen si këto. Si këto kështu më duhen mua. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 copë ka kjo. 6 copë, 7, 2, 4, 6 copë. Dhe solja janë 24 kalamanja, po jo. Kështu që në duhen 3 si ato, a 22, nuk e di sa janë. Por jo ajo atje. Po kjo këtu? O, kjo pas ka shumë pak, edhe kështu ka shumë. Ti marrë si ato, unë tani. Ti marrë që si ato më të mëdhaja, gjëna. Jo, kjo pas ka 4 copë fare kjo. Tani, unë do marrë këtë. 1, 2, 3, 4, 5 ka kjo. Këto janë të amandë, dhe më fa. Ka që më duhen dhe të tjera, të s'ka tjera, rozë, të në bugla. Nuk futit karameli aty. Lëpirë se nuk shëndron. Marë. Po të ka jo s'ka kjo. Po kjo ka 4 copë kjo që më kjo shumë e marë. Qa ti marë të rabdojnë atë me? Se vlenë. E rejo sot marë në. Në të rablu edhe ajo ti e blu. Pa s'ka rozë. Po rozë të në të vogla. Së të asë lëpirë se e bitonë. I mora unë ato tani, do shkoj te kona të blej një lëpirëse në një karamele në një gjep për t'i futur brenda të kato aty, do me thënë që t'ja të shërni e sërstore a kalamajve. Që na i gjeti. I shikoni? Nuk e keni ide se që afto t'i është. Do me thënë, unë ka marrë me bluze këshu si kur s'bishet të gjiboksin. Wow! Tani do shkoj në kona që të blej ato lëpirëse dhe gjerat. Sa gjeti. Ka rënë edhe mjergull, po bie edhe mjergull, domethënë, po bie. Ka edhe mjergull. Shkëm kona tani. U çoftoti. Sa të futim të kona tani te Charles. Jo, merr këtë të vogël, merr këtë, se do marrin në kushtet disë, di shumë kona. Tek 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 merr këtë. Ago sa kush e ka parë videon time tek TikToku, këto ishin shumë të mira. Shumë të mira, hajshin vetëm farat brenda, farat kishin një shije fantastike, po shumë të shtrenjta, me pak fjalë se Muhamet e di blej më. Po kjo çfarë është? Sa ananas baby, sa i vogël ja këtë dhe këtë s'kisha parë në herë. Çu çan ananas, sa dora ime. Po sa i vogël është. Po shikoj. Ha po tani xhin çi karamele për solen. Çan këto torrone. E deri ose hajde se ti këtë punë ke. Sa herë që vin kona ta dua këtë, dua këtë, dua këtë, dua këtë. Hajde dhe një të karamele tani dhe të këto. Në mbëlsirat, shofim që mund marim në një gjep. Ja, që nga këto me ofert. 4,90€, me fëllem 5€, dhe marrë këto unë, të fus si këto, branda, karamelet. Në mbushëm me patetina në ata të. Edhe... Ti marrë nga këto lëpirëse, të fuzë nga i lëpirëse e branda. Kështë e kam bërë dhe 10 lëpirëse e kam futë. Sa të fëtë kanë këto, dhe pjesë të tani, branda. 10 e 10, 20, më duhen 3 pako. 3 pako me lëpirëse. Jo, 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 këto më mirë, këto këto që morëm. Marëm, morëm dhe këto në që nga gosë. Adi pusim tani nga 2-3 karamele këshu, nga një lëpirëse, do t'i bëhe dhe një arush që i kam të shpia unë, dhe dali shumë bukur. I hapët ato ty? Janë të në gjithura? Pritë mos i këput ashtu, se duhet me i pre, bire mua. I mua reos, më duhet një lisë e floku, ma meqë një lisë e floku, i hap një të gjitha këto, qa pute këtu? A, brava, sole, pute dhe atë karamelen tjetër, edhe, po jo me të njëta një gjyra, me gjyra të ndrysh, në? Po, okay. Po, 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 ja. E do për vetëm tante ti këta, moj? Ti. A, okej, okay. Na, na, na. Ja, na, ja, ja, ta qova, Viole, na, ja, na. Kjo është e jotja, okej? Okay. Të e bëri Reosi, që ka fëtë këtu Reos, një lëpirë, se... Dhe si këto, okej. Okay. Edhe një arush këtu tani, ne? Ja, pra që nga gosa, po i mbushim këshu këto, do me thonë. Lidhin qik flokot një herë, dhe këtu në kishë. Da, i, në kje, po jë mëndare. Qa ka në këta, morë,
Ne pra po hap këto, më tani që blem atje bash. Të gjitha. Mama, ja. Jo, voj un pacho. 1 minutë, 1 minutë, sule, 1 minutë. Këto këtu. Hapëm karamelet. Hapëm këto karamelet e tjera, lëpirës, sa karamelet. Dhe këto karamelet e tjera do t'i mbushim këshu, ja. Mami. Të fusim këtu. Mos, më duke se kjo nuk e marr lëpirësën. Ma bje një lëpirëse ma këtu. Dale? O, e mban, e mban, e mban. Një lëpirëse. 2-3 karamele si këto. Nuk e mban, ore. Shati mba. Mama! Mama! Dhe karamele si këto. Dhe karamele si këto tjera. Nuk e mbasa. Ta pusim deri të brenda. Ja, da lidhim kështu edhe. Më pas. A, do të tje dardit mama. Më pas t'i bëm këtu dhe një arush. Ja, këta për shumë, arushet. Do t'a lidhim këtu të qafa. Di bëjt gjitha kështu. 24 kalamajnë sa janë. Të klasa soles, 24 di bëjt kështu. Në kinoj. Do t'a lidh këtu të gusha këta unë. Në kinoj se. Ja, he, ja, he. Heq mamaja atyre do po. Ja. Po ta marrë këtë tani, ja, se bëm dhe këtë tjetër këtë që parë. Po ta marrë këtë i bëjt e kjo shporta. Ja dhe kjo. E ti bëjt i gjitha këshu. Shko sa arusha kam të poshtë. Shikoni si është bërë këtu me arusha, me karamele, me patetina, me gjerë. Rëz, du të me i numru që kësa arushe janë këtu, janë 24 apo jo, du të me i numru këto. Me që duash ti dhe ma birë mua këtu, ja, se i li thunë. Ja. Tak. Sa lezeqë. Sa arushe o bërë? Jo, jo, kjo është e imja, ma ka të rrërë babo këta mua. Po. Kjo është e imja kjo arushe. Po, ndo, maj. Kur kam qenë... Nuk e di, kur ke qenë di vogër, 2 vjetës më duket. Okej, vjere? O, Sole, ke fut... Kusa karamele ka fut nga këto kjo? Moj, Sole, ke fut që nga këto se nuk dalin. Veç 2 fut si këto, moj, mamë. O, mesu 4 di queste karamele, 2 di queste e 1 që për gjithë. Ja, dhe të me bëm misto. Dhe ma këmë me duke bërë arushat. Ej, që kemi tjetër? Okej. 12, 13. Non voglio, c'è niente caro. Un niente caro. Non lo so. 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 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Tu jemi duke ndërtuar një shtëpi prej kartoni. Po ju ashtu reshpit, nuk bëhet ashtu. Nuk bëhet. E ka reus të për pasnesër e këti mu, ha? Për pasnesër është një, qa qëta? Kjo gjë që përbërë ne? Detyrë, një detyrë shkollë. Të bëj një këshu një ospi o në një gjë këshu nga këto. Sole dhe ti po një gjitë mama? Ja. Bravo, Sole. Në këso, këllo, mama, këllo. Po të rejë Sole ati. Shka sa buko që dollën. Dollën një fare. Sa të lezeshme? Një busha me karamele dhe gjitha këtu. Nuk dita me të nëmroj dhe njërë nesër, nësa e më thanë që më duke se ishë 22 kalamaj. Unë kam bërë 21, një më tha 21, pas e tha 22. Por ja, atë lezeqme.